Përshëndetje miq të emisionit Ura dhe të Radio Televizionit Shqiptar. Jemi këtu në këtë studio për të nisur sezonin artistik të vitit 23-24, një sezon i cili fillon me këtë hapësirë televizive për RTS3-shin, hapësirë televizive që i dedikohet vetëm diasporës. Prej 5 vitesh, kjo hapësirë u bë një urë e rëndësishme për komunikimin e diasporës në të gjithë botën, jo vetëm aty, me shqiptarët, por me Australinë, Alaskën, Amerikën, Europën e kudo. Unë do ju falenderoj ju si diasporë, por do falenderoj të gjithë ata që erdhën dhe u bën pjesë të këtij emisioni. Do falenderoj dhe stafin e ri radio-televiziv të Radio-televizionit Shqiptar, sepse ata na dhanë mundësinë, për të qenë bashkë, për të qenë unë në studio dhe ju atje, ju pjesë e emisioneve, jo vetëm pjesë e emisionit Ura, por pjesë e disa emisioneve që do të fillojnë në RTS3. Do të falenderoj stafin e ri të radio-televizionit, por drejtorin e përgjithshëm të këtij radio-televizioni, zotin Alfred Peza, njëkohësisht edhe drejtorin e programeve, Bora Gjania, sepse të dy patën një platformë të mrekullueshme, shumë të gjërë të lidhjes me diasporën, një rëndësi shumë të madhe, një platformë që do ta shihni gjatë vitit që jeni të pranishëm në të gjitha llojet e pasioneve që keni, në të gjitha mundësitë që ju jeni. Unë do falenderoj edhe ata që e realizuan këtë studio, këtë transmetim, Bojken Lakon, do stafin teknik, por edhe atë organizativ, të mrekullueshëm. Të mrekullueshëm në njësinë e kohës, doni të bënin maksimumin dhe ja arritëm. Jemi së bashku. Por së bashku jemi për gjithë vitin, për të qenë edhe në një urt fuqishme të komunikimit. Gjëja më e rëndësishme që janë partnerët mediatik. Partnerët mediatik tonë të Ura prej vitesh ka qenë me sukseshme, sepse ka pasur ata. Nuk mund të ndaj dot beqirsinën nga Amerika, e cili më sillte ngjarje pas ngjarjesh momentet më të rëndësishme të bashkëdhetarëve tanë në Amerikë. Kam Mario Shllakun, i cili nga Australia me një radio komunikon dhe përveç Urës i jep mundësi të gjithë radio-televizionit ose të gjithë bashkëdhetarëve të jenë këtu, të jenë me ne. Por gjëja më e rëndësishme është edhe Suedia, Europa dhe disa si Danimarka që vinë në televizionin shqiptar, vinë duke sjell ngjarjet e tyre, duke sjell kënaqësit, divertimentet, por edhe problemet. Problemet do të jenë shumëta dhe do të jenë në emisionin Ura. Unë kam pas pak edhe Shuaib Morinën nga Malmo e Suedis dhe jam partner të cilët kanë qenë pjesë, por që nuk mund ta filloj pa i përshëndetur dhe pa i lajmëruar që së bashku kemi një rrugëtim të gjatë. Unë do desha nga regjia të lidhe me beqirsinën dhe me miqtë e tjerë që Marion dhe Shuaipin do shta pas pak. Beqir, përshëndetje. Përshëndetje, Turi, përshëndetje. Përshëndetje edhe të gjithë stafit të drejtues të emisionit të Ura, që u rikthyen edhe një herë, atë dëshirën e zjatë për të transmetuar dhe për të lidhur në përmjet kësaj ure, që ure që në lidhi gjatë këtyre viteve në mënyrën më perfekte dhe më profesionale me diasporën. Pra, përshëndetje edhe urime rikthimi dhe njëherë i emisionit Ura. Të falenderoj, Beqir. Diaspora ka nevoj për zë, ka nevoj të dëgjohet, ka nevoj të flasë. Ta dëgjojmë dhe ne, po ta dëgjojnë të gjithë ata që në një formë, a një tjetër, ndoshta e kanë harruar këtë zë. Një pas një, ngjarjet në Amerikë kanë qenë të ndryshme, por bashkëdhetarët tanë e konsolidojnë identitetin e tyre, apo jo? Pa tjetër, me gjithë se ka qenë kjo fati edhe një koincidencë me ndulljen e emisionit Ura në këtë ekran, pasi ishte edhe periudha, siç dihet, e pandemisë, një periudhë që e shkëputur edhe nga aktivitetet dhe nga informacionet. Pra, kjo ishte një koincidencë e rastësishme që koincidoi edhe me televizionin, por edhe me informacionet e të gjitha.
Por tani, mbasi çdo gjë është ka kaluar, do të thoja unë, ashtu siç ka kaluar edhe në Shqipëri, do. Atëherë ka filluar edhe ajo hapja e informacioneve dhe çdo gjë. Pra me hapjen e këtyre informacioneve, me hapjen e këtyre lajmeve dhe këtyre aktiviteteve që do të zhvillohen edhe që janë zhvilluar deri tani, pra i hapet edhe rruga nëpërmjet këtij ekrani që edhe një herë ashtu si përpara 2-3 vjetëve përsëri Amerika të jetë shqiptarët e Amerikës, pra diaspora të jetë aty, të jetë pjesë e këtij ekrani dhe të jetë e ndjekur aty nga të gjithë shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës dhe Trojeve shqiptare. Po, pra, është një gjë e madhe kjo që kjo që po koincidencat pra, janë tonat, por puna është e juaja. Koincidencat janë ato që ne na miklojnë më tepër, por kur vjen puna tek ajo që bëni ju dhe televizionet që janë në Amerikë janë të mrekullueshme. Kur tek pyetja e nisi, te piknisja e kësaj pyetje që mbërë ka dhe diçka interesante lidhur me këtë nisje të këtij emisioni, se ditën e hënë para Kombeve të Bashkuara Shqiptarët e Amerikës do të organizojnë një protestë të madhe kundra pjesëmarrjes së presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në organizatën e Kombeve të Bashkuara në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Pra kjo do të koincidojë edhe me atë që mund të lidhemi dhe do të kemi edhe një transmetim direkt nga kjo protestë. Pra një lidhje e bukur kjo, po, edhe me rifillimin e emisionit të televizionit Ura nga New York. Të falenderoj, unë do kemi një lidhje tani nga Australia, pra nga Amerika në Australi me Mario Shllakun. Mario, përshëndetje. Përshëndetje Artur dhe përshëndetje Beqir. Faleminderit për ftesën. Mario, jemi në një rafsh të gjithë. Jemi në një orë, në orën e Shqipërisë. Duam të komunikojmë dhe të japim hapësira pafund diasporës. Unë e kam leitmotiv këtë orën shqiptare, të gjithë në një orë, të gjithë në një gjuhë. Më thuaj pak hapësirat që ka diaspora jonë atje në ose mërgata jonë në Australi. Unë ka qenë një eksperiencë shumë e rrallë në fakt që pas një pjesë e emigrimit në Evropë shumë të shkurtër, por me gjitha të mjaftueshme për të kuptuar se si funksionon komuniteti shqiptar në Evropë, arrita të vinë në Australi dhe për te çdo surprizë në fakt kam gjetë një komunitet shumë mirë dhe me cilën jam integru me një herë. Është një komunitet i cili sigurisht, Artur, kur u thonë dhe shikon komunitetet shqiptare, është vërtet një depozit kulturash që janë edhe më të vjetra se sa mosha ime, faktikisht, dhe sigurisht komunitetet shërben si tiva. Mario, jam i abitur në fakt kur më thanë që në Australi, në Melbourne, është komuniteti më i madh që ekziston në botë i arvanitasve. Pra, atje ka çudira, por njëkohësisht jeta atje ka filluar prekosh. Pa tjetër, edhe janë integruar shumë mirë dhe sigurisht që ka përfaqësi shqiptare, se na pëlqen edhe kjo krenaria përfaqësisë në për rangje politike, po ashtu edhe në fushat ndryshme ekonomike, në për biznese, janë shumë mirë të integruar. Ne kemi një radio këtu që quhet Ora Shqip, po, dhe çdo javë komunikon Shqip për komunitetin e Brisbane, qytetit ku jetoj, dhe jemi të integruar shumë mirë dhe më pëlqen sepse përballë sfidave të globalizimit kam përshtypjen që ruajtja e këtyre identiteteve tona kulturore është më së rëndësishme. Shumë e rëndësishme dhe emisionet e përfshin këta, apo jo? Patjetër, dhe unë fakt përgëzoj dhe për emisionin sepse ndërkohë që uftova po lexoj edhe më shumë rreth emisionit dhe është nisëm shumë e bukur që ka këtë tendencën për të na bërë bashk. Këtu praktikisht ka disa nisma të tilla, ne mblidhemi sigurisht për festat dhe e flamurit dhe një nga dëshirat e mia është që jo vetëm për te, vetëm kërcimit dhe valeve që bëjmë, do kishe shumë dëshirë që të kemi një grup i cili investon në Shqipëri dhe arrin të ketë dhe si të shkëmbime ekonomike po dhe kulturore në përmjet Australisë dhe pjesës Azisë Juglindore, përfshirë dhe Zelandën në këtë pjesën e kësaj. Kështu që besoj se oraret nuk i mjaftojnë komunitetit. Apo jo. Oret e transmetimit, emisionet, ata duan të jenë edhe të dëgjohen, po edhe të jenë pjesë vetë, besoj.
Po, pa tjetër, ne aftojmë zakonisht të rëgojmë historite e komunitetit në përmjet radios, kemi njerës cilët të rëgojmë emigrimin e tyre të prinderve tyre këtu që për para viteve 20 ose dhe më herët, të cilët kanë arritur të ruajnë gjuhën dhe unë personalisht jam shumë kurios për historitë e shqiptarëve dhe mënyrën se si kanë ardhur, është vërtet ka xhevajira aty në këto histori që unë pëlqen t'i mbledh dhe shpresoj që ndoshta në një të ardhme mund dhe t'i tregojmë. Ne kemi filluar dhe si nëpërmjet këtij emisioni dhe të lidhemi me disa personalitete ose jo, njerëz të tjerë që janë nëpër botë, por edhe në Shqipëri, të cilët kanë diçka për të na treguar ne këtu si komunitet dhe kanë mbështyrën. Më pëlqen emisioni për e theksoj juaj i cili titullohet Hura, sepse praktikisht kjo është dhe misioni jonë që për përpiqemi të krijojmë Hura në përmjet komuniteteve kudo që janë. Duhet jemi një, i kemi të gjithë platformat që ekzistojnë, internetin mund të komunikojmë dhe pse jo. Më tëmë jemi në i periud kohore për diasporën shqiptare që nuk ka qenë më përparë. Dhe kemi të gjitha mundësive e duara dhe të mundshme për të bërë bashkë, kam ide. Mario, do t'jemi shpesh bashkë, kështu që historitë do të vinë tek Hura, do vinë nëpërmjet jush, nëpërmjet personazheve dhe personaliteteve që atje kanë arritur të integrohen dhe të bëhen pjesë asaj jete dinamike që ka Australia. Australia e sigurt, apo jo? Po, pa tjetër, shpresoj që të kemi shumë herë më shumë lidhje dhe unë do grumbulloj dhe do kemi mundësi shpresoj E keni në dispozicion në Hurën për të kaluar në Europë dhe për të ardhur në atë dhe. Faleminderit. Faleminderit. Beqir, do të isha të pyes Beqirin pak. Beqir, një ngjarje që më bëri përshtypje ishte për vjetori i shoqatës së Motra Viqiriazi. Do të isha të akcentim pasaj të kalujem të Shaip Monina. Aktiviteti i shoqatës të grave shqiptaro-amerikane Motrat Qiriazi, unë do të thoja ishte aktiviteti që ishte hapi si parin e aktiviteteve të këti fund viti. Si shdijet, kemi dhe disa aktivitetet e tjera, si mbas schedule, si mbas programit që ka diaspora. Do të vazhdoj me festivalin e diasporës, festivalin folklorik, festivalin e 28 të këngëve dhe valleve që organizon Kisha Katolike Zoja Shkodrës. Por të ndalemi pak të kjo aktivitet që thot ju, aktivitetin që ishte sërmon ajo festimi i 30 vjetorit të organizatës e grave shqiptaro-amerikane Motrat Qiriazi. Ishte një aktivitet jubilar këtë, pa tjetër, ku gratë shfaqen atë krenarinë e tyre dhe shfaqen atë sukseset e tyre dhe arritit e tyre. Kanë bërë shumë. Kanë bërë shumë në Amerikë dhe sigurisht. Edhe Motrat Qiriazi si shëmbull. Po, edhe me këtë rast ato në çdo festë kanë atë ndarjen e atyre çmimeve, titujve që ju shpërndajnë njerëzve më të sukseshme për vitet, për këto vitin fundit, si për shamu, dhe këtë vit ato nderuan me titullin jetësor, nderuan dy nga aktivistet më të njora të kësaj shoqate, Shqipe Malushin dhe Shqipe Biba, dy aktivistet të njora të komunitetit shqiptaro-amerikan, dy gra që kanë dhenë shumë, jo vetëm për shoqaten, po kanë dhenë dhe për komunitetin shqiptaro-amerikan. Dhe ishte një feste e traditës e këtyre grave se kjo festë festohet për 30 vjetë. Për çdo vitë në këtë periud, në tetor, të përkon edhe me datën 6 tetor, ditën e formimit të kësaj shoqate, kur erdhën një grup grash edhe vajzash nga Shqipëria, dhe së bashku me ato që ishin këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me doktoresh Ana Cohen, u organizuan dhe formuan atë që sot njihet dhe që është organizata e grave shqiptaro-amerikane Motrat Qiriazi. Beqir, në fakt eventet do kemi vazhdimisht, unë në ditë në hënë do desha të kisha një lidhje me ju, sepse pas ati demonstrimi kemi diçka të themi, apo jo? Po, përndaj e njësa me datën 23 tetor, data 23 tetor pra kje, është mbledhja e këshillit sigurimit që do t'i kushtohet Kosovës dhe ka marrë një rëndësit të jashtë zakonshme, një rëndësit madhe
saqë vet presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić vjen nga Pekini mbas takimit me Putinin dhe me Xhin me presidentin e Kinës, vjen në Këshillin e Sigurimit. Një arsye e vërtet për të demonstruar para ti. Bekir, të falenderoj. Për të demonstruar për para Kombeve të Bashkuara dhe të gjithë botës, para arsyeve të gjithë botës, në Kombeve të Bashkuara është gjithë bota, dhe shqiptarët do të shohin atë botën do të shohin protestën e shqiptarëve, atë reagimin që të ndejnë shqiptarët me datën 23 para Kombeve të Bashkuara. Të falenderoj, Bekir, do jemi sërish bashk, por nuk mund ta filloj urën pa komunikimin me ju, me Marion dhe tashmë edhe me Shajpin. Faleminderit që ishi bashk. Ju faleminderit, ju përshëndes ju, përshëndes Marion, përshëndes gjithë bashkëpunëtorët tanë. Faleminderit, faleminderit. Atëherë do të lidheshim pak me duke përshëndetur Marion. Mario, të uroj punë të bukur, njëkohësisht edhe sa më shumë bashkëvetar në mikrofonin dhe në kamerat tuaja. Nëse do të kemi pak publicitet për të lidhur me Shaipin, e kemi të mundur. Megjithatë, të dashur teleshikues, pas pak do kemi këtu disa vatran, se kemi një situatë për ta sjellë në studio, dhe pas vatranve, unë kam sjellë nga Franca për të komunikuar me njëri tjetrin dhe për të ardhur edhe për shqetësime e diasporës, një personaj i cili e njeh mirë diasporën, ka vite që punon për të, ka sakrifikuar shumë, është Anila Hyka, i cili do tjetë në studion e emisionit Ura Enkas, për emisionin Ura Ardhur nga Parisi. Pak publicitet dhe themi shpejt në studio. Besoj se kemi Shajp Morinë në lidhje drejt për drejt. Alo, Shajp, përshëndetje. Mirëmbrëma, Artur. Gëzojmë që jemi tashmë live bashkë, apo jo? Jam në fund. Shajp, më thuaj pak atë jetë dinamike që kishte Malmo, radio juaj dhe aktivitetet që bëheshin në qendrën e shqiptarëve atje. Ku janë në këtë vit? Tani, të them drejtën me që përmende qendrën e kulturës Kosovës, si ashtu quhej. Tani është mbyllur për fat keq, është mbyllur sepse ishte një mundësi shumë e madhe për ne gjithë dhe që ishte problem financimi apo probleme tjera? Nuk ishte shumë problem financimi, ishte problem sepse nuk ishte e rinjëruar zyrtarisht si aseti i Kosovës. Ne kemi nga një cen. E këtu ishte, sepse nuk ishte lirë fare, mos them, shumë ishte një shmim i lirë mirë, po nuk ishte rinjëruar në sistemin atje, dhe këtu që një farë mënyrë deshte që të mbyllej, fati unë i keqë që se kemi më, sepse aty ka ndodhë shumë aktivitetit kulturore, pasta jo ma ishë ma pak ka pas shumë aktivitetit dhe përthmi, ajo është në në parë, kështë që shumë keqë, tani fillon, tani kemi lokale tjera, po tani materialisht sigur që në kushton ma shumë, edhe pasta i du t'i... Aktivitetet zvoglojnë. Në farë mënyre zvoglojnë. Këtu është problemi. Voglojnë. Më thuaj pak për radion. Vazhdojnë ajo radio dinamike dhe e kanë... Kemi pas 2 vite, tani për momentin është ne jemi në pushim, sepse këte vitin që vjen, vitin e... Nuk dhja po shohë kamerët. 24. Është zvogluar, është... Do të zvoglojt bugjeti për shoqatat, kryesisht, sepse këtu shoqatat janë të organizuar, janë në unione, ka shoqata shqiptare shumë, mirë, po vitin që vjen do jetë pak i qikë fështirë, jo me atë... Do më thënë, gjithmonë e më tepër në vështirësojnë gjërat. Tani sepse qeverisja është ndryshu në Bretinë Suedeze, jo partia jonë që tash më së nga të partijin tim, sepse mirë, po mundësia është mundësi tjera, në vjen shumë keqë, qofëmi presim vitë matë mira, po angazhimi e ju nuk mundonë. Nuk mungon. Pra, është një kamion. Shajp, unë doja të komunikoja sot me ju, sepse do të keni urën në dispozicion, në qofë se qëndra kulturore ati është mbyllur, Radio Televizioni Shqiptar është i hapur për të gjithë ju dhe aktivitetet të cilat ju doni të realizoni.
nëpërmjet mundësive që kemi, hapësirave që ju japim dhe ideve dhe festave të cilat ju bashkojnë. E faleminderit shumë, kjo është një mundësi me të vërtetë që jo e shpesh ofrohet, jemi shumë mirënjohës, sepse keni qenë dhe këtu e keni në Malme, ju ma pak në intervju në radio kur një farë mënyre sikur ja u prisha dhe atë ndejen e mirë të rasmi se kishme aty në fest dhe pranuat vindit. Tani, të thëmë drejten, këtu ka shumë shoqata ta kene, e cekat dhe maherët, me të vërtet që tani, veç tani e kemi bop plan programin, ose programin e kulturore për këtë vit, edhe vitin tjetër që vjen, sepse këtu bën shumë herët, duhet vendosë për salën 5-6 mujë më herët, pa thaj artistit e kutra dhjune, shumë që thëmë që është gjunath që gjithë këto aktivitete të mbesin pa një shërifimi nga nga Tirana, nga televizion, sigur... Mundësia është, dhe ta përfondoj, sepse këtu ka shumë gazetarë të zotë, ka gazetarë dhe vendësojë... Po jo vetëm kaqë, jo vetëm gazetarë. Tutem. Shuajp, duke të falenderuar, por gjej rastin me anën tuaj, komunikimit me ju, edhe bashkëdhetarëve në Suedi, në Finlandë, Norvegji e kudo, edhe në Danimarkë, edhe në Belgjikë, që në gjithë Europën, sepse emisioni ura do tjetë në dispozicion për ju, edhe për video mesajet. Të gjithë mund të dërgojnë video mesaje për problemet që kanë, nevojët që kanë dhe festat që kanë, emisioni ura dhe RTS3 do tjetë në dispozicionin tuaj në mënyrë të kompozuar, gjithmonë edhe me një seleksionim artistik dhe teknika. Pra, video mesaje mund të dërgoni në adresën e RTS, pra do keni hapësirën direkte, dhe besoj se do t'jemi edhe më të lidhur me njëri tjetrin. Shuajt, falenderoj pa fund që ishe sot me ne dhe jetë dritare e mrekullueshme e bashkëdhetarëve. Falenderit, natën e mirë. Natën e mirë, ju falenderoj dashurmiq që isha me Shuajt Morinën nga Malmo e Suedis, një radio e cila ka funksionuar për atë komunitet, për gjithë komunitetin e Suedis dhe Finlandës dhe Norvegjis. Ishin shumë dhe të gjithë donin të prekin atë mikrofon. Pasi kalujem nga lidhja me Shuajpin, unë kam në studio, atë që prezentova që parë, derisa të lidhemi me vatrën e Amerikës, kam Anila Hykën, ishë në nënkryetare e Këshillit Koordinues të Diasporës, një vajzë cila ka gjuar orë të tëra, nuk po them orë, jetë të vetën për diasporën. Anil, të falenderoj që erdhe për hapjen e emisionit ura. Faleminderit dhe suksese urës që jem shumë e knaqur dhe jam e bindur që shumë bashkëdhetarë kudo që janë dhe janë të gëzuar të dëgjojnë që programi rihapet dhe ju uroj suksese dhe jetë gjatë. Ma mirë mendje se po, sepse realisht është futur në strategjinë e Radio Televizionit Shqiptar zgjerimi i madh që ne mund të bëjmë mediatikisht. Eksakt. Kurse kërkesat tuaja, vizioni juaj është shumë i madh. Apo jo? Gjatë saj kohë regjia të lutem, po në momentin që do lidhem me antar të vatrës, sepse ata janë me impenjime, dhe unë shqyqy që e kam këtu Anilën dhe nuk do i ki pa i marrë edhe idet që ka, njëkosisht edhe impenjimet që do t'i shpërndajnë me të tjerët. Anil, diaspora vite me radhë është parë si një thesar. Është parë si një thesar dhe nuk ka pas një vëmëndje institucionale aq të madhe. Me gjitha të, për vite të tëra, kishim një ministri diaspore, kishim institucione që mereshim, ishit këshili koordinues i diasporës, këshili i mësuzve, pra ishin disa ingrenazhe të cilat i dha një jetë diasporës, edhe emisioni ura ishte shpërfaqja e tyre. Më thuaj, ku është diaspora tani? Diaspora është aty ku ka qenë gjithmonë, do të thonë e gatshme, ti përgjigjet vendeve, se flasim për diasporën, është gjithë diaspora shqiptare, që përfshin gjithë rajonin, pra Shqiprin, Malin e Zi, Maqedonin, edhe Kosovën.
Diaspora është atje me, me zërin, me veshin dhe me syt gjithmonë nga rajoni që tjetë nga dheon. Qështja është... A jemi ne për diasporën? Ku janë vëndet? Ku është rajoni ndaj diasporës? Në fakt, kishim një strategji, viteve 20 dhe në 30, kishim një, një ide, por ajo që në mungonte, ndoshta ishte institucioni. Më shpikon do në këto situata, cili mund tjetë institucioni që mund të afroj diasporën, ose mund të mikloj atë tjetë pjesë e adheut? Institucioni filloi si ministri dhe prodhoi 5 produkte shumë të rëndësishme, që ato vazhdojnë të ekzistojnë, ndoshta nuk kanë atë ekon e madhe që ka pas kur ishte ministri, por punën e bëjnë. Ajo që diasporas i nevojitet është forcimi dhe mbështetja e modelit, si që kanë vëndet si Irlanda, ose Armenia, ose Izraeli, që kanë një institucion që quhet, në rastin tonë përshmë është drejtori, ata e quajnë drejtori, ne i quajmë agjencia e diasporës, e cila do jetë, si thuash, motori që do ta çojë përpara dhe të më thanë, ose si thuash, ajo platforma, hubi që duhet të japi vizibilitet. Por që kjo të luaj rolin e vetë, duhet që dhe shtetet tona, pra duhet një bashkëpunim, do më thanë, edhe me ndërshtetror, ndër institucional, që të njifet dhe të mbështetet në këtë. Strategjia kombëtare e diasporës nuk ishte, është, vazhdon të jetë, një pjesë është të zbatuar, ajo ka nevojë ndoshta për një refreshkrim apo një rethink, do të thënë një rimendim për të parë sa përputhet me prioritetet dhe strategjinë, për shembull, flas për Shqipërinë, të do të thënë strategjinë kombëtare, siç e ka bërë për shembull dhe Kosova, të paktën atje flitet më shpesh për këtë lloj integrimi. Unë them që ndërkohë që Shqipëria ishte më përpara në përpara, do të thënë, disa viteve, Kosova ka avancuar shumë më tepër në këto hapat e ndërthurjet ose në integrimin, përfshirjen e diasporës më konkretisht në çdo aspekt kryesor të zhvillimit ekonomik dhe social. Kanë shumë për të bërë dhe ata, sepse ne jemi në kontakt vazhdueshëm, diaspora është një, do të thënë ne kemi kontakte të bashkëta. Diaspora një, po shumë e madhe. Është shumë e madhe. Dhe tjetra që është kryesore është që ne tash, do të thonë, dhe ne duhet të jemi më shumë proaktiv, po presim edhe nga shteti shqiptar që të ketë disa aksione konkrete në mënyrë që dhe ne të fillojmë me këtë proaktivitet. Në fakt, ajo që ne na intereson në këtë moment është diversifikimi i diasporës, edhe në vlerësim, edhe në angazhim. Në qoftë se do fillojmë me strategjinë e secilit, e secilit grup, ka një strategji për involvimin e diasporës në jetën tonë teknikisht, apo ekonomikisht? Ka diaspora, ka studime, ose ka ofrime? Teknikisht ka, teorikisht ekzistojnë, do me thonë teorikisht qoftë edhe nga mënyra, nga si funksionon për shambull dhe organizmat e ndryshme të institucione shtetërore. Qështja është, cilat janë, qëfar mjetesh ne duhet t'japim në mënyrë që këto t'i bëjmë më shumë në praktik. Ka studime, do me thonë, ka studime dhe të përbashkëta, se qëfar ndodhë, do me thonë, dhe sa e gatshme është diaspora. Është një studim e Ilir Gëdeshi dhe unë do doja që shpresoj që një ditë edhe taftoni këtu, sepse ai ka disa shifra konkrete. Janë shumë interesante, në të fundit që unë baj mend, ishte lidhur me ata që kanë mbaruar doktoraturën. Do me thonë, është shmanice, do me thonë, është sa i madhë është numri i doktorantëve që ne kemi në diasporë, sa çfarë përqindje janë të gatshëm të kthehen dhe çfarë përqindje janë të gatshëm të kontribuojnë në formate më hibrida, por këto kërkojnë mekanizma që të stimulohen. Sepse nuk mund të thohet që çfarë po bën diaspora dhe pse nuk vjen, po nuk patëm ne forcat, do të thënë ne driveri, ai që është motori
që duhet i nxisi është shteti. Po, janë organizma shtetror në mënyrë të kombinuara pastaj dhe me organizmat e ndryshme të diasporës. Më duhet të shkputem pak pastaj do të jemi sërish në studio bashkë lidhemi pak me Amerikën. Kam Monderakajn dhe Mirele Kalinin gjatë kësaj kohe bëhet gati të lutem bëni gati edhe Pashko Camaj, i cili është dhe sekretari i shefi kabinetit i Vatrës. Përshëndetje Mirel, përshëndetje Mondi. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni sot. Në fakt kur flasim për Vatrën, kemi folur për një monument të lashtë tonin ose të vjetër tonin, sepse jo vetëm si aktivitet, por edhe si ndihmë ndaj vendit, Vatra dhe dielli kanë një kontribut të jashtëzakonshëm. Jemi në një situatë për ta lavdruar punën e atëhershme dhe për të kqyrur dhe analizuar punën e tashme. Më thanë që Mirela është nga të rejat aktivitete drejtuese e Vatrës në Michigan. Në Chicago, Michigan është Mondi. Në Chicago, më thuaj Mirel, Vatra po zgjerohet dhe ka filluar gradualisht të jetë edhe pjesë e rinisë shqiptare. Njëkohësisht do desha dhe Mondin ta prezantoj. Mondi, përshëndetje. Përshëndetje Artur. Përshëndetje Mond. Të falenderoj që je pjesë e emisionit Ura sot dhe të falenderoj edhe për punën e madhe, për shtrirjen. Për misionin, po dëgjoj mirë, besoj se do të kemi dhe me figurë, dhe misionin tënd për zgjerimin e Vatrës dhe hapjen e degëve të reja. Po. Mondi më dëgjon? Po, të dëgjoj shumë mirë. Po. Më dëgjon ti mua? Po, dëgjoj Mondi. Po, mrekulli. Po, atë lajmë ladies first, ja lajmë grave përpara, atëherë filloj me mua. Sigurisht, do të dëshja të prezantoj që të bashkëdhjetarët ta shohin, pas pak do të kemë Pashko Camaj, kështu që regjia do të bëj gati edhe një lidhje pak më vonë. Mirel, atëre kjo ishte pyetja. Chicago, djemë të ri dhe moshat e reja, si janë të aktivizuar rreth Vatrës? Pa tjetër, dega e Chicagos është një ndër më të rejat, nuk mund të temë më reja, sepse ato vazhdojnë, shtohen degët e reja. Ne kemi më pak se një vit që jemi formuar. Jo vetëm që përpiqemi të afrojmë sa më të shumë të rinë, por dhe në kryesim tonë ne kemi të rinë. Dhe përveç asaj kemi afruar edhe gra, vajza, sepse Vatra ka qenë dikur e drejtuar vetëm nga burrat, dhe në kohë që jetojmë sot, kjo është një nga meritat, do thosha, e kryesisë aktuale të Vatrës. Jo, kur kjo është kur vjen kryetare një femër, patjetër afrohen dhe femrat, apo jo? Jo vetëm nga ajo se është me merit, zakonisht nuk është e nevojshme vetëm pse është femër, nuk asnjë nga ne nuk do ta pranonte domethënë që të ishte në krye vetëm për këtë arsye. Jo, e bëra për shaka sepse më interesonte që edhe të shtohen emrat e femrave dhe si kryetare. Po, patjetër, edhe janë duke u shtuar. Ne vetëm në kryesin ton kemi 3 dhe në perspektivë për të apruar të tjera. Dhe këto jo sepse janë femra, por sepse janë shumë të angazhuara, janë të dedikuara, kanë një se tu është rezume të përkryer me ato që i kanë dhënë komunitetit, që kanë bërë në jetën e tyre. Dhe me gjithë se Vatra tashmë është një, se tu është atmosferë pak më ndryshe, pak më e re, duke afruar dhe duke qënë gjithë përfshirëse. Mm-hmm. Ne kemi edhe mosha, do më thonë, madhore, por edhe të rinjë. Edhe çdo ditë më shumë, përpiqemi të afrojmë sa më shumë në radhët tona. Nuk e di, do me thëmë, po Vatra e Chicago dhe më vjen të shes pak mëndë, do me thëmë, për këtë ka bërë një punë shumë të mirë, me gjithse për një kohë të shkurtër, është shumë aktive, njerëzit janë të, me dëshirë, i pëlqejnë aktivitetet që bëjmë ne, që janë të gjitha fushave kulturore, artistike, kemi nxjerrë dhe përpiqemi të nxjerrim në pa talente të reja, përpiqemi të afrojmë, për jo për vetëm talente, por dhe njerëz që janë të suksesshëm, njerëz që vërtet i japin dhe janë rol model për të gjithë komunitetin tonë. Dhe kjo është ndoj detyra jonë, obligimi jonë. Ka interes, me qenë ju keni ofruar dhe kanë ardhur, ka interes rinia e shkolluar
tjetë pjesë... Ka interes dhe shumica janë të shkolluar, për shumë në momentin që ne flasim, para disa ditësh më kanë kontaktuar tre vajza, njëra nga ato është ka mbaruar një nga universitetet më të mira të Amerikës, mesaj pashë atë, dhe më thënë, rezumen e asaj, dhe pa që nevoja ne, vetëm duke ditur që ne ekzistojmë dhe jemi krijuar, ata janë të interesuar që të antarësohen tek vata. Dhe radhët tona shtohen çdo ditë. Qartë. Mirel, do të bëja një pyetje, pastaj do kaloj prapë një lidhje me Pashkon. Kemi situata nga më të ndryshme. Këto situata e friksojnë rinin? Sepse vatra ka qenë debat, vatër e debatesh intelektuale, të cilat marrin jetë dhe zgjidhen në format që i jep koha. Këto trëmben nga këto debata apo marrin vrull për të qenë protagonist? Për desa ne jetojmë në një shoqëri demokratike, vetëm në diktaturë njerëzit nuk hynë në debat. Po debatet duhet të jenë konstruktive, nuk duhet të jenë tendencioze ose dashakese për të minuar punën e dikujt dhe për të ngritur punën e dikuj tjetër, ato duhet jenë të balancuara me dialog për të mirën e të gjithëve. Mendoj që pikrisht duke në qënë të shkolluar intelektual, pjesa dërmuese e kupton që rruga më e drejtë është rruga e dialogut, konsensus, e më të mirës çfarë është në interesin e përgjithshëm, jo në interesa personale, se nuk besoj se trëmben. Po pyetja është vetëm mendimin personal, domethënë askush nuk është ankuar, kështu që nuk qartë, e shohin vatrën si pjesë e përfitimit apo kontributit. Pjesë e kontributit. Të gjithë janë të interesuar dhe sepse vatra ka domethënë e ka treguar veten ndër vitet, ata duan ta vazhdojnë dhe të bëjnë më të mirë, gjërat dhe ndryshojnë. Si që thashtë dhe më parë, dikur nuk ishte pare gra në radhët e vatrës sot, kemi shumë gra që afrojnë. Do me thënë shumë gjëra dhe do në ndryshojnë, sepse vetë jeta, vetë proqeti është i tilë që të shkoj drejtë progresit. Qartë, Mirel, faleminderit. Atëre, Mond, po. Detyra juaj, si që më thanë Pashku dhe drejtusit, është zgjerimi sa më i madhë i degëve të reja. Ka qenë një sukses që? Po, unë e uzaroj në vatër, kam qysh në vitin 2010, edhe fatmirësisht kam hasë disa plejata vërkansh, dhe vjetër, mosha mesatare, dhe tani po kalonë edhe unë që i dzuna pak vite, pak mosh në vatër. Aktualisht e drejton vatërën kryetari Elmi Berisha, është të nëkulluar, edukuar, një lobist e mirë ka punu për na e kena nderin me na përfatsu Elmi Berisha, të ka punu, ka përfatsu shtetin e Kosovës në zyrën e senatorit Bab Doll. Qartë. Ka punu me presidentin e në rumë, Ibrahim Rugova. E kështu, ne ga kenë ma shumë si një lutje, edhe le që ka fitu 98% votave, po ka kenë ma shumë si një lutje që e me ratën për shqiptare vatra. Qartë. Dhe persona unë ati janë me pikatore në shtetet e bashkuara të Amerikës. Shumë e rëndësishme. Fatmirësisht, ne kemi edhe një kryesi të mirë, kemi element strukturash, kemi për shembull kolonel Dritan Demirën, ish ministri i mbrojtjes, që kemi nën kryetarin Alfons Grisha i pishtarit demokracisë, doktor Paulin Markun. Pra, ka personalitetet cilat e përfaqësojnë vatrën. Pashku dhe Camaj, ka personalitetet, Sokol Paja ba një punë të mrekullueshme si redaktor i gazetës Dielli. Edhe, por, tëshë në mandatin e fundit, në kuvendin e fundit, më kanë vu në detyrë që unë me zgjerimin e degëve në shtetet e bashkuara. Gjatë kësaj kohë, kemi hapër degë si në Miami, Florida, në Chicago, që i përshëndes Mirelin, që i bëbën punë mrekullueshme, është një ndërdeg më të fuqishme që punon shumë. Qartë. Në Boston, në Westchester, stopi tjetër do të jetë në shtetin e Texasit,
mi kemi afër 17 degë ekzistuese dhe mendojmë të shkojmë te 20-22 degë në gjithë Shtetet e Bashkuara, por kemi edhe një degë në Kanada, në Toronto. Këto degë ne kemi një kushtetutë, kemi kanonore. Të gjitha këto degë, i dashur Artur, duhet me firmë një kontratë. Po. Dega me qendrë. Qartë. Për shembull, ato degë që nuk e firmosin, ne kemi një degë për shembull që nuk e ka firmosur këtë marrëveshje, ajo është dega Manhattan Branch. Po. Edhe ajo nuk mund të jetë pjesë e proceseve demokratike që bëhen votër pjesë e kuvendeve. Qartë. Votra jeton me një donacion 100 dollarë në vit, që aty përfshihet Gazeta Dielli dhe Antarësia. Qartë. To kanë kriju një degë më përpara, por nuk paguajnë antarësinë tash 2 vite. Dhe automatikisht ne kemi në kanonore që ato persona që nuk paguon i fshihet emri. Pra, votra një familje e madhe, ka të kënaqur dhe pa kënaqur brenda. Qartë. Edhe por po them është një gjë e mirë se në ndërtimin e presidentit Ermi Berisha, votra thjesht një herë ka lulzuar. Kanë ardhur drejtuesit më të lartë të shtetit të Kosovës dhe të Shqipërisë në Federatën Bashkëshqiptare vota si asnjëherë më përpara. Duke filluar nga krerët e parlamentit, nga presidentet e dy shteteve, kryeministrat, kemi një marrëdhënie shumë mirë me ambasador. Kryetari Berisha është një lobist shumë i mirë. Jemi shumë afër departamentit shtetit së bashku me Gabriel Escobar, që diskutojmë për punë të Shqipërisë, fatkeqësisht më shumë të Kosovës. Se Kosova kjo pastaj do balancohet, do balancohet patjetër. Po. Mund të falenderoj edhe Mirelin, do të kemi një lidhje sepse teknikisht nuk mund të jeni të tre tani me Pashkon, pastaj do të jemi sërish bashkë edhe me Mirelin edhe me ju për ta mbyllur këtë situatën e këti viti për vatrën. Vatra, që është vatra e digjithve, që duhet të ruaj traditën edhe me kanunoren, edhe me sakcin, edhe me të tjera. Atëre, më kryoni një lidhje me Pashko Camajn dhe këthemi sërish në studio. Diaspora vlon. Do të gjëmi prapë. Do të kemi një lidhje me Pashkon, pastaj do rilidhemi bashkë prapë Mond dhe Mirela. Ju falenderoj. Diaspora vlon. Vlon do protagonizëm, do t'jetë pjesë. Ka dhe ca regula, po ka dhe ca tjera që nuk i do, sepse mi afton t'jetë evidente. Në shoqatat tjera të Europës, kemi problemet tila? Nuk e di në do t'a quaja probleme. Ajo që unë kam vënë re, gjatë gjithë këtyre viteve dhe pjesëmarrjen time, do me thënë, me shumë organizata dhe bashkëpunim me shumë organizata të diasporës në Europë, është që gjithnjë më tepër ndihet nevoja edhe konsolidimit dhe bashkëpunimit midis tyre. Shembull konkret është janë organizatat që janë në një kështu mjekët dhe punojnësit e shëndetësisë që është Federata e Mjekëve, plus edhe një organizatë tjetër. Në Norvegji... Do të ndërpres me qëse, ne kemi kohën për të qënë. Përshëndetje, Pashko, faleminderit që jeni në emisionin Ura. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma dhe na falë për të lidhje, probleme teknike, emisioni parë. Duam t'i kemi të tëra, por si duket diku nuk na funksionojnë të gjitha. Kam Pashko Camajn, shefi kabinetit dhe antari i kryesisë vatrës, doktor i shkencave të shëndetit publik nga Universiteti Columbia, pedagog në dy universitetet New York, dhe tashmë është i përfshirë në ruajtjen e vlerave të vatrës. Pashko, ajo që kemi vënë re, vatra sulmohet për qenë gjithmonë më mirë, apo jo? Natyrisht. Gjithmonë mundohemi ta perfekcionojmë atë, dhe ajo është synimi i kryesor. Mundemi ta
të kemi një vatër të paprekshme, se historikisht vatra ka lëvruar debate, ka lëvruar debate intelektualesh, ka lëvruar konflikte të cilët janë zgjidhur, gjithmonë ka marrë zgjidhje, të zgjidhjet mrekullueshme, por kanë dëgjuar njëri tjetrin për të qenë një vatër solide, e fortë dhe largpamëse. O, shikoni, së parit, është kënaqësi të jam me ju në emisionin tuaj. Herën e fundit ju rikujtoj, ne patëm një bisedë dhe ishte gjatë pandemisë Covidit dhe folim për pandeminë asaj. Isha me kollë dhe me Covid. Ishi me kollë të rëndë dhe ju sugjerova që ta shikoni atë kollin. Pak dhe duket që paski marrat këshillin tim dhe duket që ke mirë nga shëndetja, është shumë e rëndësishme. Jam dhe i gëzuar dhe entuziast që po komunikoj me ju, me diasporën, dhe më duket sikur jam në shtëpinë time, sigurisht jam në shtëpinë time në televizion shqiptar, prandaj edhe nuk kam asgjë nga këto sëmundje rreth. Shumë mirë, kësi dhe ne të jemi, edhe unë të jam pjesë asaj atmosfere, unë këtu jam në fakt në zyrën time dhe ju baj mirardi këtu në ambientin tim që ka pak edhe pamje dhe shqiptare në mrapasken, por sigurisht, gjithmonë kësi që të jam me ju, fat ju pak për në hyrje për vatra mund të qëndroj këtyre ne, vatra duke ditur angazhimet e saj një shekullore, 111 vjeçare tani. Ka kaluar në për kohënat e ndryshme, në kohënat e cilat nuk do të hinë historinë, por e dim qartë e dim mirë që ka pas sfida të shumta. Dhe kur e shikoj unë nga perspektiva ime, që kam parë nga afër në 35 vite që jam këtu në Sheba, pikrisht në New York, si 2-13 vite antar aktiv i vatrës dhe paraprakisht si aktiv në komunitetin tonë, në shoqata të ndryshme dhe gjithni afër dhe pranë vatrës, unë e vlerësoj që këto vitet e fundit kanë qenë më aktive, më të dukshme, më të zellshme. Me gjithë se ka pak zhurma nga kendit e ndryshme, nga njërës të cilit pak edhe në japin në arsye të shqetsohemi, sepse nuk e ne si njërës të cilit mundohemi të punojmë shpirtnisht, në shpirt, në njërë morale, dhe këto janë pëngesa, kër i shofim dhe ndëgjojmë, por me gjithë ata ne koncentrohemi në punën, në misionin tonë, në vizionin tonë, në ato punë malore dhe të flasë pak vetëm për disa gjerat që ne i kemë arritë në vitet e fundit, që nga 100 vjetori në simpoziume, konferenca shkencore, ndërkombëtare, në 100 vjetorin, 110 vjetorin, promovime të shumta të librave që janë në dëvatër, promovimi dhe votimi dy librave të mikut tuaj dhe të tonin, të pazë avancueshme në Dalim Krecajt, ili ka ndru jetë dhe në mungon në vatër dhe kalon një zhurë të pashtyre. Do të kemi një emision të veçantë të urës për atë personalitet, me knasi, dhe atë kontribut të madhë. Dhe kontribut i madhë i ti dhe dy vepra që janë publikuar të ti, plus punimet të shumë të gjivanë në gazetën Dili. Këto janë nga aspekti i vatër si emision të shtyrjes të fjallës të letrës shqipë, në më thajnë publikime, forma edukative që ne kemë marrë dhe marrëm përsi për dhe një pjesë e rëndësishme e egzistencës e vatrës. Dhe pastaj kur flasim për një pjesën tjetër që është akoma e rëndësishme, ndoshtë edhe me rëndësishme për qeshtje tona që janë jetike, sa i përket involvimit të vatrës në lobimin e qeshtjes barkomtare. Ne jemi organizatë që mundohemi të flyturojmë për bi i redhe, të jemi jo partijake, naturisht. Dhe mundohemi që të jemi i zaj fuqishëm, të vazhdojmë të kemi kontakte. Dhe ju, besoj që dhe shikuesit tuaj, herë pasere, kanë mundësi që të shikojnë misione dhe programe për mes të cilat shifet edhe në media të ndryshme. Në vatër frekventojnë të gjithë, po thuaj se gjithë segmenti politik shqiptar, nga prezidentët, nga ministrë, kryeministrët, parlamentarët, përfaqësues partive politike, shoqërore, nga gjithë trulli shqiptar, si Shqipëria, Kosova, Macedonia, Malizi, Preshova, më thonë, vatra është dhe hapën për të gjithë. Dhe një pjesë tjetër e rëndësishme që duhet të cekë, është vazhdimësia e kontakteve që ne kemi formuluar dhe krijuar ndër vite, ndër dekada, në departamentet të ndryshme, duke filluar nga shteti dhe shtëpia e bardhë, nga departamenti i shteti, kongresi, senati, me kongresist, me senator të ndryshme, të cilët ne i kemë bajtur këto kontakte të cilat kanë pas një rëndësitë dhe veçantë në rrethana tona kombëtare e kemë parë rezultatet, naturisht jo ka herë.
dhe vazhdojmë në vazhdimësi të përditshme. Nuk thom një gjatë vogël që nuk është e vogël, shpeshherë nuk nol rrallë që ne frekuentojmë Washingtonin, duke filluar edhe në relacione me shtëpinë e bardhë, por natyrisht në departamentin e shtetit, në kontakte me ambasadorëve, me gjithë ata të cilët janë zakonisht për çështën bartëtare. Kjo është një gjë që është jashtëzakonisht e madhe dhe që duhet të vlerësohet nga të gjithë. Pashko, ju njeri publik, njeri i sakrificës ose i pjesëmarrjes në vatër, ndoshta ju takon dhe të prononcojni pak, ndoshta në raport, diçka ka ndodhur, diçka kërkohet, dikush më shkruan këtu të lutem, thuaj Pashkos, realisht çfarë kërkohet? Po, shikoni, ne thëm këtë me këtë ardhje, sepse unë e vlerësoj që nuk e meritojmë si vatër dhe aktivitetet e shumëta që i një herë pasere që meritojnë një kohë të veçantë, por me zitha të duke ditur se këtë zerë ndëgjohen edhe jepet platformë edhe në mediat të ndryshme, është nevojshme që të shifet edhe kjo ana tjetër të bisedohet. Natyrisht dialogu, natyrisht diskutimi është gjithmonë i mirardhun në vatër, është një pjesë jo vetëm e vatër, po edhe e kulturës sonë këtu në këtë vend që jemi, është sistem demokratik dhe ajo është një pjesë e rëndësishme e ekzistencës sonë. Por diskutimi, bashkëbisedimi në tavolina kanë qenë pjesë e vatrës. Gjithmonë, edhe do të jenë, janë dhe do të jenë. Por do të jam, por duhet vetëm të kthem pak, megjithëse nuk e di a meritojnë një qasje direkte, por duhet pa më marrë me emra dhe pa më marrë me të diskutuar gjërat e cilat ndoshta dhe keni dëgjuar dhe disa ndoshta dhe shikuesit tuaj. Por duhet të them se për një gjë reale, për të bërë një takim në vatrë, ne kemi proceset që janë të kushtësuara në kanonorën tonë, edhe ato të vitit 1926, edhe të rinjtë që kemi aplikuar në kuvendin e fundit, por duhet të thëmë që për të barë, ne jemi hapën, ne kemi takime. Unë, se cili takimi kryesisë që ka ndollë, që nga Covidit, veçanti nga Covidit, kemi aplikuar përdorimin e teknologjisë për mes duke mundësuar njerëzit që marrin pjesë, se vatra ka 18 degë kemi që janë, një numër i tyre janë jashtë New Yorkut, dhe kemi antarë të kryesisë që janë jashtë New Yorkut, kemi në Michigan, në shtetë Michiganit, dhe në shtetin e Floridës, kemi edhe tjerë tani edhe në Illinois, dhe në Boston, në Massachusetts, dhe më tanë, kemi nevoj që të komunikojmë, por njëra se si komunikojmë ka dryshuar, dhe unë e di që kemi patur 11 takime në Zoom, dhe kemi patur 2 ose 3 takime plus për kryesin në person. Me këto metodat që na solli pandemia, Zoomin, komunikimin. Po, diçka ndoshta e mirë nga pandemia, që në kam mësuar të përdorim teknologjinë që të komunikojmë më afër. Natyrisht, kjo ka krijuar një problem. Unë e shoh se kam pasur rast të bëj ligjëratë në universitet përmes teknologjisë, përmes Zoom, Skype e këtë tjera. Dhe ajo është një pjesë e jetës, megjithëse ka pas fillimisht pak rezistencë ndaj asaj se shumë njerëz pak teknologjia i kryon pak probleme në përdorim. Vështirësira që janë të kuptuara. Doktor Pashko, ajo që më shkruajnë tani, është të lutem pyetje doktorin, thonë, demokracia dhe kanonoria e vatrës. Këto janë dy pyetje që vinë nga bashkëdhetarët. Shikoni, kur flasim demokracia duhet të aplikohet në gjitha sferat, nuk mund të jetë demokracia vetëm në një drejtim, kur e flas për se si aplikohen. Për shembull, në një gjë konkrete, nëse një pe marë shembull konkret që kemi patur këtë ditë të fundit, një kërkesë për takim me kryesin, i cili ka shkruar një energji negative, nështë e kanë patur shikuesit tuaj, kërkesat bëhen në mënyrë të organizuar përmes program, përmes përdorimit të kanonorës që ne e kemi. Dhe nëse dikush që e ka qenë antar i vatrës, dhe fatkeqësisht me keqardhje thom është i larguar nga vatra, për arsye të ndryshme që janë pak prapë pjesë kanonorës sonë, ai person nuk ka të drejtë të kërkojnë takime, nuk e di pse është kjo të aq problematike. Ne kemi pas, thashë, çdo qytetar e quan pjesë vatrës veten.
Po, ne nuk kem derë të mbyllun për kur kam, për asken, por kur flasim për takimet formale, ne e dim protokollin se si ato bëhen dhe krijohen dhe si formohen, dhe si angazhohen ato. Por, për të qenë flamurtar i kërkesës për një takim, nuk i takon dikujt që është edhe i përshtuar nga vatra, edhe nuk i plotëson kushtet si deg elementare, që janë marrëveshja me degën, ndëshkimi marrëveshjes me qendrën, pagesa e kvotave që i takojnë qendrës, dhe çka është ma tepër e keqe për një vit e gjysëm, nuk e pranojnë realitetin se presidenti është në fuqi dhe është ka autoritet në vatër, është i zgjedhur në mënyrë demokratike me 95% e votave. Do të thonë vetëm 2 ose 3 vota kanë qenë kundra tij. Do të thonë ne kemi një diçka që s'është parë në këto vite që e diun. Doktor, dakord të shoh demokracia gjërat funksionojnë me ligjet, me rregullat, me kanonorën tuaj. Absolutisht. Frika jon është dëmtimi i vatrës, modeli shqiptar i partive. Në qoftë të transferohet e ju, kam përshtypjen që do na dëmtoj edhe ne këtu. Se me një kulturë demokratike që ka dhëmë vatra dhe Amerika, kam përshtypjen shqetësim, dëmin e kemi ne pasir. Dhe ju. Po, a është një shqetësim që është real, që ndoshta dhe ne, ne shpeshja në si vatrë, natyrisht nuk jem një monolit, nuk shofim të gjithë njësoj, nuk i kem pasionet njësoj saj përket edhe ndoshta dhe preferencat dhe një grupi politik ose por ne si shoqat, si federat, mundohemi që të mbesim bi politikën e ditës, mundohemi që të jemi të merrem me çështet mallore kombëtare. Dhe kjo ka qenë, kjo është esenca jonë, kjo ka qenë misioni ynë dhe vazhdojmë me këtë dhe kjo do të jetë edhe në të ardhmen. Natyrisht njerëzit janë njerëz dhe shpeshherë dominon ajo fakti se dikush ka mendimet e ndryshme për diçka tjetër dhe kjo krijon një farë përkimi. Por ne nëse përbajemi dhe përbajemi kanonore sonë, e cila është adaptuar vitin e kaluar në kuvendin e fundit, kemë bërë disa ndryshime në modifikimet e saj, ajo na garanton që ne do ecim përpara dhe do të kemi një vizion të pastër që ngelet jashtë politikës se kjo është e qartë. Misioni në ndërthënie kryesore në vatër është në fillim të kanonorës është që vatra nuk është grup politik, nuk merret me politikën. Në natyrë shqiptarët e kemi shumë vështirë ta anashkalojmë politikën, por mundohemi që të mesim jashtë politikës, mundohemi që të mesim të bëjmë diskutimet që të kemi edhe diferencat që janë natyrisht normale. Ne kemi të drejtë të shprehim mendimet tona, por në fund të fundit duhet të adaptohemi të marrim qendrimet që shumica në demokraci, nëse votohet diçka, shumica fiton dhe duhet të gjithë të punojmë në drejtim që ta lehtësojmë procesin e jo ta minojmë, jo ta minimalizojmë, të përullim, ta nënshmojmë. Unë me keqë ardhë thëmë këtë sepse shoh shumë akuzat e cila më lëm në zemë. Ja të tja, doktor, të parashtroj një akuz, kam po. Me 001 kam mbi 100 mesazhe këtu dhe jam tepër i kënaqur për këtë. Një akuzë është, jo akuzë, më tepër për ta diskutuar. A mund të pyesësh doktor Pashkun, ka kaluar mandati 4 vjeçar apo jo? Po, shikoni, ne unë nuk duhet të merrem sonte në këtë emision me litigimin. Jo, mbi 100 nuk desha të zgjedh. Po këtë thash Shiko, unë ju kam thënë sot që jam i lirë dhe ja përgjigjen që si i di unë dhe si i pa asni rezervë dhe nuk kam problem për ata. Unë e di se në kuvendin e fundit, asgjë kryetar, Elmi Berisha, me një vot, nuk e di eksakt, 95%, 90%, dhe më thënë një shumicë dërmuese, dhe më thënë, po thuj se 100%. Ka pasë në faktin kënë tre kandidatë për kryetar, Elmi u fitoj me shumicën dërmuese. Së dyti, është kënë pika atë jetë 2 ose 4 vite. Me të gjitha të dhanat, edhe me vlerësimet që i kemë barë, edhe si pjesë e takimit të këshillit në Florida vitin e kaluar, edhe me analizat e gjitha votimet që janë bërë, ajo ka kaluar dhe është 4 vite. Tani, unë e vlerësoj këtë, edhe këmë biseduar edhe me ata të cilët kanë pas vullnet të bëjnë biseda, por jo me akuza, jo me ofendime, jo me se plasim në demokratike. Të marrin sjarim. Unë me sjarimet që i këmbarë, këmë thënë që nga fillimi,
në kanonorën tonë e kemi ndryshuar vitin e kaluar, më thonë në kuvendin e fundit. Kjo është shkruar në letër dhe unë u thon, kam thënë herë edhe herë pasherë. E publikoni këtë, e publikoni këtë kanonore patjetër. Kjo është e vitit 26 që kam hard copy, po. E kam këtu para vetit. Kjo tjetër nuk e kam patjetërisht në. Jo, ani. Kryesisht janë bërë disa adaptime kësaj, dhe kjo është si kurse Biblia, është kjo është e jona për vizitor. Por du me thanë që nëse dikush po marrin parasysh një deg ose një grup ose një grupacion veteranësh të nderuar, për të cilët kam vetëm respekt, e besojnë që është problem 4 vjeçarit, për në kundërvi të 2 vjeçarit. Kuvendi, kur të vinë kuvendi, dhe kështu parashikohet dhe në kanonore, bën biseda në mënyrë formale, jo përmes medias, jo përmes Facebook page, jo përmes intrigave, akuzave, shantazhave që bën të gjitha, ato bën në mënyrë të organizuar dhe ashtu thot në kanonore. Në vitin e në kanon kuvendin e ardhshëm të organizojmë pikrisht këta të cilët kanë probleme me këtë 2 vjeçar, nëse është as problematike, ta shqyrtojmë dhe nëse nevoja ne marrim një gome dhe fshim dhe rishikuar. Nuk e besoj se është diçka që nuk është e shkruar në gur dhe nuk ndryshohet. Unë e vlerësoj vetëm edhe një sqarim në këtë. Ne kemi parë herë pas here. Kryetari i Vatrës ka qenë edhe para Elmi Berishës kanë qenë edhe ka 3-4 periudhë, më thonë, edhe ka 8 vjetë, 10 vjetë kanë qenë kryetar. Karagjozi ka qenë 3-4 herë vite zgjedhur kryetar, ka zgjedhur rizgjedhur disa herë më radhë. Më thonë, për 2 vite e kemi vlerësuar dhe kjo është bërë tema diskutabile që është diskutuar në rreth përgatitjes së kësaj ndryshimit të kësaj kanonore, se 2 vite nuk mjaftojnë se koha ecën shpejt, me një kohë të shkurt, fillimisht sa fillon kryetari se të bajnë atë organizimin, strukturat e vetë, sepse e shikoni. Duhet ta kuptojnë, të jesh president i Vatrës nuk ndoll vetëm një rasti që vjen me një parashut të ndoll, ai person që vjen në vëllezërit e Vatrës e ka një... Ai vjen nga biznesi, vjen nga aktivitetet e mbaj. Vjen nga bota e njohur. Pikrisht edhe për Elbi Berishën që unë po thëmë... Doktor, duke qenë vetëm jam i detyruar unë të bëj oponencën, se as njëri di, ose po të kishit edhe vatranët e tjerë mund të diskutonin. Ajo që më intereson dhe më shkruajnë miqt nga Amerika, vatran dhe vatran të palës tjetër dhe vatran, më thonë, si mund t'i sqarojmë këto pa debat? Atëre, unë po bëj një ftesë, jo debat, diskutim, ose trajtim në hapësirën e radio televizionit shqiptar, në hapësirën e emisionit ura, apo në emisionit e tjera, jeni të hapur, jeni të ftuar për të diskutuar problemet gjithmonë që marrin në zgjidhje. Besoj se do e kem këtë fat unë, të jem kashi jush, gjithmonë pa folur unë. Unë, më thash, nuk e kam problem të diskutojmë... Jo, gjithmonë për problemet individualisht, kapacitetet tuaja dhe shumë vatranëve nuk e kam problem për të diskutuar, bëjo, dhe për të ullur në tavolinë. Jo, kjo prapë këthejmë tek esenca se si vjen të një kërkesë për të takuar. Për shembull, rasti konkret, një degë e cila nuk i plotëson kushtet elementare që të jetë degë e Vatrës. Vatra e ka kanonorën, e cila e përcakton qartë se si regjistrohet një degë, se si ullëheqet një degë e krijuar e re, apo një që ekziston që është në ekzistencë. Janë 3-4 gjëra elementare. Sparit është marveshja që e kemi kaluar në kuvendin e kaluar, që bat një marveshja në mes të kryetarit me degët. Dhe se cila degë, ne kemi 17 degë që kanë nënshkruar këtë marveshje, vetëm një e kemi që nuk, jo vetëm se nuk e nënshkruar, por edhe e përqesh ata që është absurd dhe nuk është nevojshme. Nuk e nënshkruar dhe më tha marveshjen. Automatikisht ajo e diskvalifikon si degë, sepse nuk e ke memorandum of understanding që e quajmë në sheva. Dhe se dyti janë kuotat që duhet paguar. Nuk është një shpenzim i madh, është $100 është antarësia në Vatrë. Dhe di se dikuj nuk e di sa si e perceptojnë këtë, po vetëm $100 antarësia në Vatrë dhe kjo garanton edhe marrjen e gazetës Dielli në mujor në çdo muj dhe këto e mbajnë Diellin gjallë. Dhe të gjitha këto aktivitete që bëhen, kryesisht bëhen nga donacionet që vijnë nga njerëz të pamirë, njerëz të cilët dëshirojnë ta shtyjnë çeshnin kombëtare përpara, të ecin me Vatrën. Pra, këto janë dy gjëra kryesore. Dhe çka ndodh në një gjë tjetër, ne si kusht,
Fatkesisht e thëm këtë e përmenda e ceka dhe më parë. Unë jam i mendimit që asnjë person nuk është mirë që të largohet nga vatra. Por ne kemi mundësia në jepet në kanunore që dikush nëse nuk zbaton atë kodin e etikës, merret me pashëtheme, me zjarët e janë që nuk do të përsëris këtu, dhe bëhet një votim ose një zgjedhje për të larguar ai person nga vatra. Dhe ai person është tani edhe ullhec i kësaj dege, nuk më duket sa është normale që ai person të ketë ingres, të ketë autoritet që të baj kërkesë të jetë ai me një tjetër të dy të larguar nga vatra të bajnë flamurin për takim sepse duan ndryshime. Ndryshimet dihet si ban. Nëse dëshironi të mbetni antar të vatrës, reflektoni, përjashtimi është i përkohshëm, ka mundësi që njerëzit ndryshojnë, nuk është diçka që nuk është kjo një monopol, nuk është trone jona private, por reflektimi ndoshta është edhe një problem tjetër që nuk duhet të thellësojmë në të, por është një proces potencial ligjor që janë disa procese në shikimin e ligjeve, aplikimit ligjeve të shteteve, këtu shtetet bashkuara dhe këta dy persona janë në çështje të profesor Pashko tim dhe nuk mund t'i marrim në konsiderim kërkesat e tyre në këtë çështje. Doktor, unë të falenderoj dhe duke të thënë që të premten dhe të hënën, sërish do jenë vatran në studion e emisionit Ura, sepse më duket sikur plagën më të madhe e kemi tek ajo që është më e vjetra dhe më e madhe. Të falenderoj shumë që ishe në emisionin Ura. Në fakt, pyetjet që më kanë ardhur janë aq shumë, sa që më mirë të t'i dërgoj dhe t'i kemi përgjigje për emisionet e tjera. Ne, unë një thashtë më parë, ne më gatshëm të diskutojmë për gjërat që janë jetike, për vatrën ne si vatër, në nëhlesin e kryetarit e mi Berisha, i cili është një njëri veçantë me një kontribut mi 30 vjeçarë në skenën politike e shoqërore me një CV shumë të gjatë. E vlerësoj që të gjithë vatranët të cilët e duan të mirën e vatrës, duhet të reflektojnë, të shikojnë dhe të afrojnë vatrës, sepse kjo është vetë një mënyrë që mund të gjejmë vetën si të kontribuojmë për çështën mbarkombëtare dhe si të jemi të mirëfillt, të besoj që kjo është një mesazh që doja ta lëm për sot. Qartë, doktor, të falenderoj dhe të uroj dhe duke marrë mesazhe nga kjo bashkëbisedim, nga ky bashkëbisedim edhe të premten dhe të hënën, do kem besoj fatin që vatrantë të tjerë të jenë edhe të diskutojnë për atë që do të ndodhë më tej. E ardhmja është më e rëndësishme për vatrën. Të falenderit. Nësit të jam jo, falenderit shumë. Falenderit. Ishim me doktor Pashk Camaj, është antar i vatrës, sekretar i saj, vetë se ka dhe mbar një pesh, jo pesh faj, mbar një pesh të nevojës për justifikim dhe ose për trajtim dhe njohje të këti problemi. Do vazhdoj me vatrën edhe herë të tjera, do falenderoj edhe Mirelin dhe Mondin, sepse nuk mundëm të ishim të tre bashkë, por ato do jenë. Mirele do jetë dhe për pjesën artistike të saj, kurse Mondi për punën, Mondi Rakaj për punën e madhe që bënë në zgjerimin e vatrës. Do kthehem tek Anila që e torturohet duke e mbajtur në studio, vetëm ishte kënaqësi se përveç bukurisë edhe marrëdhënien e mirë me diasporën. Diaspora, tham, që do të duket është aty, ne duhet jemi me institucionet, por ka dhe tjetër që diaspora është e pjekur tashmë. Po, është e pjekur, sepse kemi valë të ndryshme të diasporës, pra janë diaspora e vatrës që përfaqësohet që nga periudha, po theme shekullit kaluar, që kanë kriju një bazë të rëndësishme, që kanë pasur një traditë që ka pas jehon jo vetëm në Amerikë, po deri në brigjet tona, do më thënë deri tek ne. Kemi diasporën e shqiptarve që kanë ruajtur traditat dhe pse me shekuj kanë jetuar si që janë arbëreshët, apo arbëreshët e Kroacisë, apo dhe ato të Ukrajinës që shumë pak flasin për momentin, apo të Turqisë. Aleksandër Dërmet Li, do të kisha sot, por në pamundësi lidhje interneti. Dhe kjo është një gjë që neve kemi një detyrë të madhe që të arrim të, si më thënë, të dim se si t'i përfshim. T'i reaktivizojmë. Dhe t'i reaktivizojmë. Unë para disa javësh isha në Itali,
tek arbëreshët e orës në Sicili, që na pritën jashtëzakonisht bukur. Ishte shumë interesante mënyra se si ata kishin gjithë organizuar dhe ishte faktikisht në kuadrin e një teatri nga trupa e teatrit shqiptar, do më të në Tiran, që ishte lidhur me martirët, me atë që fa kanë përjetuar një trup shumë interesante dhe një pjesë shumë shumë e bukur. Ata janë pjesë shumë e rëndësishme e kulturës. Dhe ata janë pjesë e rëndësishme. Edhe e ekzistencës, edhe qëndrueshmërisë. Dhe ajo që është më e bukur është që edhe ata kanë filluar të riorganizohen më shumë ndërmjet tyre dhe kanë filluar të marrin dhe më shumë forcë dhe protagonizëm në shtetin e Italisë. Pra kanë filluar të njihen. Për shembull, ajo që mua më bëri përshtypje është Vatikani kishte çuar një kardinal që ne e takuam, që ishte për, domethënë, zonën e Sicilisë, ishte në bazuar në Ora. Dhe kemi dhe pjesën e diasporës, të më thënë vala e fundit, po themi që s'po paska të mbaruar dhe kjo val, faktikisht, të jemi sinqert, është vala e brezit që ikun bazë në vitet e para të demokracisë, që vazhdoj, dhe kemi situash atë diasporë që është i fëmive, pa i brezave të rinjë, që janë ose lindur, ose rritur dhe studiuar dhe të integruar në këto vëndet ku jetojnë, dhe që një pjesë e tyre tregojnë shenja dhe tregojnë interes që duan të jenë të përfshirë. Shëmbull i gjallë i këtë dhe që kemi dëshmi, është programi original, që fillon edicioni i tretë, fillon tani në Nëndorë, ne patëm edicionin e dytë përmes organizuar nga Germini dhe Global Albanian Foundation, që është një mbështetëse shumë e fortë në Boston, me qendër në Boston. Dhe faktikisht, po të shikosh të gjithë dëshmitë e këtyre të rinjve, është impresionuese. Të më tregon që është një brez, që fillojnë dhe kuptojnë që sa e rëndësishme është kjo lidhja me rënjët, dhe të kuptosh se nga ne jemi të larguar dhe her pas here e shikojmë veten një këm këtej, një këm ande. Dhe është shumë rëndësishme pjesa. Anil, ju keni investuar shumë kohë për votën e diasporës. Jashtëzakonisht. E keni quajtur të rëndësishme, i keni dhënë vlerën e dur, si duket. Absolutisht. Ka mbetur deri në, sepse do kemi shumë emisione për këtë, por kontributi juaj i Haçkaj e dy tre shoqatave ishte i dukshëm edhe për shtetin. Absolutisht, dhe fakti është që ne nesër kemi një konferencë, organizohet nga KQZ-ja. Konferenca është pikërisht dedikuar, është konferenca e dytë që KQZ-ja organizon për votën e diasporës, dhe unë kam ardhur pikërisht për këtë konferencë, si që isha dhe në maj, kur ishte konferenca e parë. Ne nuk do reshtim, do me thënë, midis nesh edhe organizatave të ndryshme që kanë kontribuar, përfshirë dhe diasporën për Shqipërinë e Lirë, që në një farmasi i dhanë edhe një push për, do me thënë, një shtytje për të arri aktivizuar. Jo, aktivizuar ishte, sepse, por ne, për shumë dhe unë në shtator, kur isha pata takim edhe me kryetarën e parlamentit, edhe me kryetarë të grupeve, do me thënë, në parlament, me deputetë të ndryshëm, dhe sidomos mbështetje shumë të madhe që cilën unë përfitoj nga rasti ta falenderoj Zoti Krashi, që është edhe kryetari i nën komisionit për diasporën dhe migracionin dhe që është situash edhe promotori në parlament. Dhe ajo që ne na duhet është do më thënë, ja bëm të qartë në këto takime bashkë kur ishim edhe kryetares, edhe të gjithë deputetet të tjerë përfshirë dhe Zotin Çuçi, që ka një detyrim për të plotësuar këtë boshllëkun që gjykata kushtetuese ka identifikuar. Ajo që është kryesorja është që neve duhet jemi të ndërgjeshëm, që koha nuk pret. Pra, politikanët tanë në parlament... Koha nuk pret se vinë zgjedhjet. Exakt. Dhe kjo është. Exakt. Do me thënë, është shumë e rëndësishme, sepse është një premtim i bërë, po them, s'po i numëroj, do me thënë, premtimet e politikanëve. Në vitet tëra. Por që është një seriozër seriozër dhe që duhet bërë, sepse është një drejtë e jona, që jo 1.800.000 nuk mund të neglizhon, ne jemi 1.200.000 do shta më tepër, sepse shifrat flasin që shqiptarët vazhdojnë të largohen nga vëndyjnë, për arsye të ndryshme,
ka dhe që vinë, sigurisht, por ne duhet të kuptojmë që nuk është thjesht çështja atyre që largohen, por është një e drejtë sepse të gjithë ka dhe shumë student. Ata kanë të drejtë, edhe ata si të gjithë të tjerët duhet të kenë një të drejtë që të votojmë. Ne kemi një shembull, Kosova. Kosova është raundi 4 i votime i zgjedhjeve që votojnë diaspora. Diaspora. Dhe tani ata kanë miratuar dhe një ligj, pra kanë avancuar në këtë implementim, në faktin që tani shqiptarve të Kosovës, shtetasve të Kosovës, ju jepet e drejta të votojnë dhe në selit diplomatike, pra jo vetëm me postë. Dhe këto janë aspekte që ne të shohim nesër, duhet patjetër të diskutojmë dhe të kërkojmë disa angazhime konkrete nga politikanë, por ne unë nuk do resht, ne nuk do reshtim pa ja. Ne kemi të vetëm problem integrimin e bashkëdhetarëve që kthehen, të integrohen shpejt në Shqipëri edhe të përfitojmë nga eksperienca tyre. Ata kanë luftën e tyre për të integruar veten në vendet ku janë, studentët dhe profesionistët kanë ngelur në mes. Jemi gjithmonë borxhili, edhe atyre, edhe ata neve. Për ata që vinë që duhet integrohen, do me thonë, e para njërë që në përgjithësi komunat kryesore, në bashkitë kryesore duhet zbatojnë ligjin, që është ligji i ngritjes së drejtorive për diasporën dhe imigracionin. Ky duhet jetë hapi i parë. Hapi i dytë është që implikimi i institucioneve të diasporës, edhe kjo mund të shërbejë, si thua, një portë, që mund t'i hapi, nuk po them autostrada, po mund t'i hapi disa rrugë, deje në integrimin. Pjesa tjetër pastaj që unë i shpresojmë që me në vijim, do me thënë, të na ecin të pak të disa ide, sepse duhen step by step, është të gjejmë platformat të ndryshme për përthithjen, pra për t'i mbajtur dhe për t'i treguar interes. Sepse shëmbuj ka, po neve nuk duhet të ngelemi tek shëmbujt individual që janë success story, por do të mbetemi tek ai fakti që dhe ata që duan të vinë, të gjenë, të dinë, të gjenë vetë vetën, pa hasur në shumë problematika të integrimi, të gjetjes e një pune, apo të mbylljes së derës. Unë kam qenë vetë në 2003-shin, kur kam ardhë nga Amerika, dhe më kanë thënë, jo, jem bi kualifikuar. Forma për dhe e dish do të thotë, do me thënë, që isha një përpjekje, thash pse jo, dhe nuk është e letë. Nuk është e letë. Janë shoqata me kapacitetet më dha. Janë shpresë, sepse qofse folim për Vatrën, si duket gjërat plakën. Plakën dhe duan rinovuar. Këto shoqata tona janë shumë të reja, por një pjesë e tyre ka mentalitet të vjetër. Këto që keni kontakt ose që shpresoni janë fortë se këti kombi? Janë. Janë sepse janë organizata që nuk presin të krijojnë statute apo si qune kanunore për t'i lidhur mbas, unë nuk kam absolutisht asnjë gjë ndaj Vatrës, sepse këto janë gjëra që bien dakord. Se cila shoqat gjen formatin e vetë, për të organizuar. Unë mund flas për shembull të rinj kanë një format tjetër, ajo që quhet rrjedhzimi. Rrjedhzimi pa shumë formalitete, i ke të gjithë në LinkedIn, është një nga këto për shembull që unë shoh, janë rrjeti i profesionistëve, është rrjeti një grup shumë interesant që janë Illyrian Brain, të cilët i ke të rinj profesionist dhe student nga të gjitha vendet. Dhe ata kanë dhe takime virtuale dhe takime, për shumë, në qytetet të ndryshme, në shtetet të ndryshme, i bëjnë dhe kule. Pra është një format modele që ne i njofim, se janë modele biznesi si LinkedIn dhe Facebooku, të cilët ta i kanë adoptuar, s'ka nevoj fare për këto statutet, dhe din të organizojnë, të promovojnë, bëjnë podcaste, dhe janë të gatshëm. Unë kam që neftuar të gata disa herë, i kam takuar dhe në Paris fizikisht një pjesë të atyre, dhe është interesante formati që ata bëjnë, sepse dhe kur ja u kam bërë pyetjen, jeni të gatshëm, do më thënë një farë bashkëpunim me Shqipërinë, me Kosovën, me gjithë pjesën, do më thënë, që duan të kontribuojnë, të gatshëm jemi. Por gjithmonë, motori dhe organizimi duhet të vi edhe nga vëndi këtu. Nga vëndi. Sepse ata kanë jetën e tyre, pra është si thua angazhimi këtu. Ne kemi nevojë për ta.
bëhet kompletues. Të dy kanë nevojë, ata kanë nevojë shpirtërore për të dhënë, për të ndjerë të vlefshëm, edhe dëshirën, është edhe një ambicien që domethënë e fshet që gradualisht secili nga ne ndërgjegjësohet. Kur jetojmë në vende që janë të zhvilluara, kur kalojmë në qytete qoftë në pushim e këto, instinktivisht ndjen dëshirën dhe ti thua që edhe vendi im bëhet, edhe qyteti im bëhet. Me kaq, domethënë fillon dhe fantazon për të parë se si mund bëhet. Dhe nga gjithë këta njerëz që fantazojnë, disa lidera dhe mund të dalin nesër. Nesër sigurisht. Që të vinë kemi nevojë edhe ta transmetojnë, ta bëjnë realitet. Kështu që fillon nga Anil, më the që nuk do shkëputem nga vota. Do desha që bashkëdhetarëve të jepi një premtim të mundur për votën e diasporës. Unë premtimet i jam kur janë gjëra që i kam plot 100% në varësinë time. Ai premtim që unë jap bashkëdhetarëve të mi, kudo që janë, është që të vazhdojnë presionin, kudo në çdo format, dhe tek ambasadat, por duhet edhe ne të jemi të ndërgjegjshëm që t'i tregojmë vendit duke u regjistruar. Pra, detyrimi ligjor që ne kemi për të deklaruar adresën ku ne jetojmë, është një format për t'i bërë presion që sepse shifrat flasin. Siç flasin për emitancat, ashtu do flasin edhe për votën, ashtu do flasin edhe për aspektet e tjera. Pra, është një punë bashkëpunim, do me thënë, dy rrugëshe. Qartë. Dhe të gjithë do jemi, do me thënë, përfitues nga kjo. Ani, të falenderoj që ishe sot në emisionin ura, dhe e filluam këtë sezon së bashku. Mbarësi, falenderoj. Të dashur miq, do të ndajemi sot për të takuar të premten, por do falenderoja vatranët që ishin pjesë e emisionit, sigurisht do i kërkoj të falur Mondit dhe Mirelës, sepse nuk arritëm të përfundonim koha dhe dëshira për të marrë disa shpjegime edhe nga ato, nga situata që ishte. Falenderoj edhe bashkëpunëtorët që mediatik që ka Ura, Anilën që ishte pranishme, njëkohësisht falenderoj të gjithë grupin realizues, të cili na ka sjell, i cili na ka sjell deri në këtë moment për të komunikuar me ju dhe ata që na dhanë mundësinë. Natën e mirë.